Elvana, ti në 6 muaj pas lindjes ke patur një diagnozë të gabuar nga doktori i pejës, apo jo? Po, vështirësitë e mia në lëvizje pikërisht kanë ardhur nga diagnoza e gabueshme, kur kam qenë 6 muajsh. Pastaj kjo histori është shumë e gjatë, dikun rreth deri në moshën 20 vjeçare, që ka është bërë tek unë është bërë gabim, deri në vitin 2010 kur kam bërë operimet e para te doktor Florin Ramadani në Austri dhe gjendja ime ndryshoi për 70%, duke ma ndryshuar komplet edhe stilin e jetesës edhe gjithçka tjetër. Kështu që Mund të të sot pyes, po, jam cila shumë ka të lumtur qenë, që jo, qartë, po, cila, sot edhe ne jemi shumë të lumtur, prandaj na vjen mirë madje se ti sot ke suksesin tënd, je në lidhje bashkë me ne, po, për të kuptuar pak, çdo kush gjen një lloj frymëzimi nëse ndahet historia e tij personale. Nuk e di nëse ti e ke Po. komunikuar edhe më parë në Shqipëri, ndoshta në Kosovë mund ta kesh Shumë herë, ndarë madje në e gjeni. Po, shumë herë, madje e gjeni në profilin tim në Facebook, dokumentarin zyrtar mbi jetën time ku shpaloset gjithçka, nga fëmijëria deri në ditët e sotme. Po, cila ka Dhe qenë kjo asnjëherë nuk kam diagnoze e hezituar. gabuar dhe si është justifikuar mjeku sot është përpara drejtësisë? Jo, nuk është, fatkeqësisht nuk është, sepse në atë kohë para 30 vitesh, prindrit e mi nuk kam pas kohë të merren me këtë çështje, sepse ka qenë fokusi i tyre kryesor se si unë të shërohem edhe të vazhdoj tutje jetën edhe ti kem të gjitha të drejta dhe barabarta. Pastaj kur kalon koha, nuk e as dëshmi, si ta quaj, praktike për ta vënë para drejtësisë ose diçka e tillë, por nuk kemi qenë edhe fort interesuar të merremi me këtë çështje, sepse kemi qenë të interesuar që unë vazhdoj tutje dhe gjej shërimin. Pra, nuk Unë kam mendon gjithë që frymëzimin nuk e mendon thash. ndjes, nuk mendon që një diagnozë e gabuar që të zhdën ty mundet që t'i jepet edhe dikujt tjetër në këto 30 vite? Jo, mendoj që mund t'i jepet natyrisht. Mirë, po në mjekësi gabimet gjithmonë ndodhin, po e rëndësishme është që mos ndodhin drastike si që ndodhi me Për mua 20 para vjet? 30 vitesh. Urdhëra? Mund të ndodhin për 20 vjet, Jo, është 15 bërë, vjet? të mirë kuptohemi, është bërë gabim 20 vjetë se për shkak të diagnostifikimit gabueshëm. Deri sa kemi ardhur tek diagnoza e drejtë në 2010-ën, që pastaj jeta ime ndryshoi tutje. Kështu që është normale kur diagnostifikohesh në fillim gabim, është normale që pastaj të ketë vazhdimësi të rrugëtimit edhe të mos gjesh shërimin e duhur.